Zonja dhe zotrinë, përshëndetje, po fillojmë lajmet orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Një mjet shpërthyes që dyshohet se është granatdore, është hedhur në fshatin Privoric të Zubin Potokut. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut Veton Elshani konfirmoi rastin duke shpjeguar se nga shpërthimi nuk ka të lënduar. Mjeti shpërthyes është hedhur në oborrin e një shtëpie të banuar me qytetar të nacionalitetit serb. Ky shpërthim vjen një ditë pasi kryetari i kësaj komune, Izmir Zeqiri, deklaroi se ka pranuar mesazhe kërcënuese. Vazhdojmë me informacionet e tjera. Agjencia e Kosovës për Inteligjencë njoftoi për vizitën dhe takimin që kreu i CIA-s, William Burns, pati me kreun e këtij institucioni, Petri Tajeti. Në shenjë mirënjohje për SBA-n, CIA-n dhe personalisht Burns, AKI-s sqaroi se gjatë vizitës më 22 gusht në Prishtinë, në selinë qendrore të saj, u zbulua plaka ku janë të vendosura emblemat e CIA-s dhe AKI-s, bashkë me thënien e oficerit ushtarak amerikan Joseph Burns, thën birit të tij William Burns, se asgjë nuk mund të bëjmë më krenar se sa shërbimi me nder ndaj vendit tënd. Kryeministri Albin Kurti priti komandantin e FSK-s, general lejtnant Bashkim Jasharin, ministrin e mbrojtjes Ejub Maqedoncin dhe atë të financave Hekuran Murati. Kryeministri tha se mbështetja e qeverisë për FSK-n asnjëherë nuk ishte më e madhe dhe po punohet çdo ditë që ajo të jetë moderne, fortë dhe profesionale. Takimi pason vizitën një ditë më parë të presidentit të Agjencisë së Industrisë së Mbrojtjes së Turqisë, Haluk Gorgun. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë vazhdon procesi gjyqësor ndaj ish-krerëve të UÇK-s. Edhe sot pyetjeve të prokurorisë, por edhe mbrojtjes të akuzuarve, po përgjigjet dëshmitari Rustem Tetaj. Ndër të tjera i tha se nëse flet për Veselin dhe Krasniqin, vetëm mund të bëj spekulime nga se nuk i ka parë kurrë gjatë luftës. Paraprakisht në fillim të seancës i përfundoi kundër pyetjet e tij avokati i Thaçit Luka Mishetiq, i cili u fokusua sërish tek takimi i Tahir Zemajt me Thaçin, Bislim Zyrapin e personat e tjerë, ku ishte kumtuar emrimi Ramush Haradinajt në pozitën e komandantit të zonës. Rregullat të reja janë vendosur nga Komisioni Evropian për hyrje në zonën Schengen. Nga muaji nëntor, sistemi hyrjedaljes do të jetë i automatizuar për regjistrimin e udhëtarëve nga vendet e treta sa herë që kalojnë një kufi të jashtëm të BE-s. Komisioni Evropian ka konfirmuar se nga 10 nëntori në shtetet e zonës Schengen do hyjë në fuqi kontrolli elektronik i pasaportave për hyrjet dhe daljet e pasagjerve që nuk janë shtetas të Bashkimit Evropian. Sistemi i hyrjes daljes do jetë një sistem i automatizuar për regjistrimin e udhëtarëve nga vendet e treta sa herë që ata kalojnë një kufi të jashtëm të Bashkimit Evropian. Sistemi do regjistroj emrin e personit, llojin e dokumentit të udhëtimit, të dhënat biometrike, përfshirë këtu gjurmët e kishtrinjve dhe fotografimin e fytyrës. Ne po ndërtojmë një sistem të ri mbi ndërveprimin me bazat e të dhënave që mund të komunikojnë mes vete. Kjo do thotë se ne do të mirëpresim miliona vizitorë në Evropë në një mënyrë më të lehtë dhe më të qetë. Kështu për shembull, me sistemin e hyrje daljeve nuk do të kemi më kontroll manual të pasaportave dhe kjo do të shpejtoj edhe radhët dhe kontrollet elektronike. Sistemi i hyrjes daljes është krijuar në nëntor të vitit 2017, mirë po zbatimi i tij është shtyrë disa herë. Këti sistemi do i nënshtrohen shtetasit e rrëth 60 vendeve, përfshirë edhe ata të Balkanit Perëndimor. Pasaportat në të gjitha vendet e rajonit janë biometrike dhe ato përmbajnë shënimet e nevojshme, anda janë plotësisht në përputhje me kushtet që i ka kërkuar Bashkimi Evropian në mënyrë që vendet e Balkanit Perëndimor të kenë regjim pa viza për zonën Schengen. Ministri e jashtme e Kosovës Donika Grvalla në panel diskutimi në forumin ekonomik të Bledit deklaroi se raportet e Kosovës me partneret ndërkombëtar shkojnë për tej punë meditore, duke e rikujtuar se Kosova është tregim suksesi i Perëndimit. E duke folur për çështjen e urës mbi lumin i bër në Mitrovicë, kryediplomatja kosovare tha se do të vazhdohet hapja e tyre. Sipas saj, ato nuk janë për të mbetur simbole të vjetra të Milošević-it, por njëkohësisht hapja do të bëhet duke ofruar paqe dhe siguri.
E gjatë pjesëmarrjes në forumin strategjik të Bledit në Sloveni, ministri i ekonomisë Artan Rizvanolli takoi ministrat sloven të mjedisit dhe ekonomisë. Diskutimet u përqendruan në rritjen e investimeve e zhvillimin e energjisë së gjelbër. Ministrat sloven shprehen gatishmërinë për thellim të bashkëpunimit ekonomik me Kosovën. Ministri i jashtme e Slovenisë Tanja Fajon, pas mbylljes së forumit strategjik të Bledit, tha se mbajtja e tij këtë vit ishte shumë e vështirë për shkak të situatës komplekse gjeopolitike. Megjithatë, deklaroi se ishte përvojëçmuar me më shumë se 2500 ftuar. Fajon tha se përgjigja ndaj një numri të madh krizash dhe konfliktesh në botë duhet të jetë politika dhe diplomacia. Sot bëhen 4 vjet kur ish kryeministri Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nënshkruan në shtëpinë e bardhë në praninë të ish presidentit Donald Trump marrëveshjen për normalizim ekonomik. Shumë nga pikat e marrëveshjes nuk janë zbatuar asnjëherë, ndërkohë të tjera si ajo e njohjes nga Izraeli u zyrtarizua duke bërë që më 14 mars 2021 Kosova të hapë ambasadën e saj në Jeruzalem. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe ministrja e Arsimit Arbërjena Gafsi morën pjesë në ceremoninë e përurimit të objektit të ri të shkollës Musli Dymoshi në fshatin Dymosh të Podujevës. Kryeministri tha se çdo vit është rritur buxheti për arsim, kurse ministri i Arsimit u shpreh se sistemi arsimor përballet me vështirësi e probleme, por po punohet me përkushtim. Kostoja financiare për ndërtimin e kësaj shkolle ishte mbi 580.000 euro. Për mirësuar kushtet arsimore dhe për ta ngritur cilësin, çdo vit e kemi rritur buxhetin për arsim. Edhe këtë vit kemi bërë subvencionimin e teksteve shkollore dhe materialeve mësimore për nxënësit nga klasa e parë deri në klasën e 9. E nga muaj i gusht i kemi rritur shtesat për fëmijë deri në moshën 16 vjeçare. Po vazhdojmë të rrisim mbështetjen e shtetit ndaj fëmijëve dhe familjeve. E përkrahja jonë për edukimin dhe për zhvillimin e trive ton do të jetë e pandërprerë. Edhe investimin në infrastrukturën shkollore është investim në potencialin e jashtëzakonshëm që mbartin fëmijët e Kosovës. Vlera financiare e shkollës Musli Dymoshi që po e urojmë sot është 584.807 euro e 94 cent. Vlera e vërtet qëndron natyrisht të mundësit që kjo shkollë do të krijojë për nxënësit që të arsimohen në kushte dinjitoze, të ushqejnë talentet e të avancojnë aftësit. Duke qenë të vetëdijshëm për sfidat e shumta me të cilat përballet arsimi, për problemet e shumta që i kemi trasheguar, vazhdojmë të punojmë me përkushtim çdo ditë. Jemi gjithnjë të gatshëm të japim zgjidhje edhe sikur fillojmë nga themeli, siç ishte rasti me ndërtimin e shkollës fillore të Mesmetul Musli Dymoshi, një shkollë e cila filloi nga fillimi dhe u përfundua në kohë rekord e me një cilësi shumë të mirë. Adedashi Musli Dymoshi, emrin e cilit e mban shkolla juaj, është një shembull i rezistencës së popullit tonë për liri. Sot është një ditë e veçantë për gjithë ne, sepse po hapëm në dyrët e shkollës së re në fshatin Dymosh, një investim i rëndësishëm për të ardhmen e fëmijëve dhe për të gjithë komunitetin e fshatit Dymosh. Ky projekt ka filluar së ndërtuari me datën 19 qershor 2023 në 24 vjetorin e shirimit të komunës sonë, pra më pak se 15 muaj nga fillimi e deri tek mbarimi i këtyre punimeve. Në këtë vit të ri shkollor, Komuna e Prishtinës ka vendosur që disa shkolla të kalojnë në mësim gjithditor. Kjo do të thotë se nxënësit do të mësojnë, argëtohen, por edhe ushqehen në shkollë. Ushqimi për këta nxënës përgatitet në kuzhinën qendrore. Azdrenosa, i kryeshef ekzekutiv i kësaj kuzhine, në intervistë për RTK-n, shpjegoi edhe mënyrën e përgatitjes dhe shpërndarjes së ushqimit. Ne kemi investuar në pajisjen, edhe në kapajisje këtë në kuzhinë e gjakturinë, ku është baza për gabitë e ushqimit, edhe në 5 kola për cilat të rapar në shpëndarja e ushqimit për tërë. Ne kemi blerë ka afeqyra dhe të mini kuzhina, dhe kemi vendosë në shkolla për cilat kanë qënë të gatshë në tërë, një vendosë apo, dhe në dy shkolla vish kemi njësë në shpëndarën e ushqimit. Në tërë procesi për dhimit bëhat këtu, vendosët në tërmosër,
edhe dërgohet në transportin tonë publikun për ushqim. Edhe dërgohet në kuzhinat tona të vogla, të cilat janë atje, edhe e ruajnë temperaturën konstante, po thjesht me temperaturë të njëjtë siç përgatitet këtu. Ata janë të mocat me cilën vendosur ushqimin që përgatitet. E rëndësisht në asë gjithë dhëtë dhëtë, në më fanë fëmive ishe dhejet e gjellë, në fanë i kemi ikë, edhe realisht nuk kemi vanë asërë shqimë të konzervumë ose të para përgatitën, po gjithë shqimë që bëhat edhe përgatitët aty për aty. Filon sot programi i zgjeruar i shfaqjes së filmave në Kino Lumbardhi në Prizren. Në programin e muajit shtator, kjo kinema do të fokusohet në një nga çështjet më aktuale të kohës sonë, që është migrimi. Këto histori të nxitura nga konfliktet, vështirësitë ekonomike dhe paqëndrueshmëria politike zbulojnë ndikimin e thellë të forcave gjeopolitike. Rusia ka vazhduar sulmet në Ukrainë. 7 persona, përfshirë 3 fëmijë, janë vrarë në qytetin Lviv, ndërsa në Kryvyi Rih janë lënduar 5 persona. Për shkak të paralajmërimeve për riorganizimin e qeverisë, kanë dhënë dorëheqje disa zyrtarë, përfshirë antar të kabinetit qeveritar. I fundit që ka dhënë dorëheqje është ministri i punëve të jashtme. Rusia ka vazhduar me një val të re sulmesh në Ukrainë. Si pasoj, 7 persona, përfshirë 3 fëmijë, janë vrarë në qytetin Lviv në perëndim të vendit. Andri Sadovi, kryebashkiaku i këtij qyteti, ka thënë se sulmet janë kryer me dron dhe raketa hipersonike. Shpërthime janë dëgjuar edhe në kryeqytetin Kiev, ndërsa raportohet për plagosjen apo lëndimin e 5 personave si pasoj e goditjes së banesave rezidenciale në Kryvyi Rih. Ndërkohë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka përsëritur thirrjet për më shumë ndihmë për mbrojtje ajrore, ashtu që të mund të mbrohet më mirë duke kryer sulme me raketa me rreze të gjata veprimi. Të mërkurën, presidenti Zelensky do të takohet me kryeministrin e Irlandës, derisa Irlanda do të njofton për një pako të re të ndihmës për Ukrainën në vlerë 43 milion euro. Ndërkohë, për shkak të paralajmërimeve për riorganizimin e qeverisë, kanë dhënë dorëheqje një numër i zyrtarëve të lartë të vendit, përfshirë antar të kabinetit qeveritar. I fundit që ka dhënë dorëheqje është ministri i jashtëm i Ukrainës, Dmitri Kuleba, ndërsa dje ka dhënë dorëheqje ministri i drejtësisë, ministri i mbrojtjes së ambientit e disa zyrtarë të tjerë. Ndoqët lajmet në RTK, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.